Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Kur dikush nuk të respekton, nuk të meriton. Arbëria flet për herë të pare rreth historisë Donaldit dhe Beatrix. Kur duket se është thënë fjala e fundit për historinë e dashurisë që mbeti brenda shtëpisë Big Brother VIP mes Beatrix dhe Donaldit, gjithmonë del dikush që duhet të rikujtoj dhe të rindes diskutimet apo debatet për të. Këtë gjë mund të kenë bërë dhe ish banor të reality show, miqtë artisteve apo dhe thjesht ndjekësit e tyre në rrjetet sociale. Ndërkohë së fundmi ka qenë pikërisht arbëria e Tërgjona që është rikthyer kësaj që ndodhi. E ftuar në goca dhe gra, këngëtarja e njohur ndër të tjera, foli edhe për historinë e mbesës së saj në shtëpinë e Big Brother VIP, ku e krahasoi atë që ndodhi me një gurgule të madhe. Mendoj se historia e Big Brother VIP u bë një gurgule e madhe. Beatrix, përveç se shumë e brisht, është dhe një vajzë pa shumë eksperienca. Jeta është një dhuratë që na e ka dhënë Zoti dhe nëse një burr nuk të respekton, ai nuk meriton të të ketë, tha Hadërgjonaj. E duke se me fjalet për mungesën e respektit, arbëria mund të ketë thënë fjalën e fundit sa i takon kësaj teme.